Përshëndetje të ndëruar shikues, me mua Mirjetën edhe sonte do t'jeni deri në 18 pra të datës dhe ditës së sotme dhe gjithsesi do të keni mundësi të mësoni shumë informacione pothuajse në të gjitha zhanrat. Fillimisht keni mundësi të informoni me zhvillimet në vend, rajon dhe botë përmes lajmeve flash. I kam dy të ftuar në studio për dy tema të ndryshme. Do flasim me njërin nga aktivistët e organizatës ETEA dhe do flasim për aktivitetet e tyre për fëmijët, të cilët janë të shumta që lidhen me një qershorim, pra ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Juroj gjitha tyre të cilët pra kanë fëmijë. Më pas do flasim edhe për dëshirën në shklubi që barazon të gjithë krijuesit. Është hapur një ekspozitë sot organizuar nga dëshira dhe mund të kuptoni më shumë detaje. Nuk do t'i ikim politikës asot, me që jemi edhe në vlugun e fushatës para zgjedhore, mund të mësoni për personalitetet që u larguan nga skena politike. Do vazhdojmë tutje me një material tjetër, tashmë si çdo ditë, mund të kuptoni mesazhet e faqes së ndryshme të cilat i ndajmë bashkë me ju. Mund të kuptoni pra se si të ndryshoni rutinën e jetës brenda një muaji. Do vazhdojmë një material tjetër më qemi në ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Ne kemi përgatitur një material të shkurtër dhe janë disa shifra që jemi bazuar të cilat i kanë zjerur UNICEF-i, ku atë bëjmë 2.7 milion fëmijë në përkujdesje rezidenciale, kështu konsiderohet. Detajet e tjera i mësojmë bashkë. Si pas një logaritje të re nga ana UNICEF-it, të paktën 2.7 milion fëmijë në botë jetojnë nën përkujdesje rezidenciale. Megjithatë, shifrat e publikuara sot në revistën Child Abuse and Neglect ka gjasë të jenë vetëm maja e icebergut, me boshllëqe të mëdha në grumbullimin e të dhënave dhe regjistrimet e sakta që janë gjetur në shumicën e vendeve. Nën përkujdesje rezidenciale, si që janë institucionet ose jetimoret, fëmijet që tashme janë të cënueshëm për shkak të ndarjes familjare, janë rrezik të shtuar të dhunës, abuzimit dhe dëmit afetgjat në zhvillimin e tyre mendor, social dhe emocional, tha Cornelius Williams, ndihmës drejtori i mbrojtjes së fëmijëve në UNICEF. Prioriteti kryesor është të mbajmë fëmijët jashtë përkujdesjes rezidenciale dhe me familjet e tyre, sidomos në moshën e hershme. Vlerësimet e reja të UNICEF-it janë të bazuara në të dhëna nga 140 vende. Rezultatet tregojnë se Evropa Qendrore dhe ajo lindore e kanë normën më të lartë në botë, ku për çdo 100.000 fëmijë 666 jetojnë nën përkujdesje rezidenciale. Normë kjo 5 herë më e lartë se mesatarja botërore prej 120 fëmijëve në 100.000. Vendet e industrializuara dhe Azia lindore, si dhe rajoni i Pacifikut, e kanë normën e dytë dhe të tretë më të lartë, me 192 dhe 153 fëmijë në 100.000. Përkatësisht. Kur
Shumtimi UNICEF-it thekson se shumë vendeve ende u mungon një sistem funksional për dhënien e shifrave të sakta mbi numrin e fëmijëve nën përkujdesje alternative. Në shumë vende, regjistrimet zyrtare përfshin vetëm një pjesë të vogël të numrit të vërtet të fëmijëve që jetojnë nën përkujdesje rezidenciale, ndërkohë që fëmijët në qendra private shpesh nuk llogariten. Në Kosovë, Ministria e Punës së Mirëqenjes Sociale jep një shifër prej 1279 fëmijë nën kujdestari vetëm në vitin 2015, ndërsa 774 fëmijë janë nën kujdes alternativ formal. Kosova ballafaqohet me sfida të shumta në lidhje me kujdesin ndaj foshnjave, si zgjedhja e statusit ligjor të fëmijëve, strehuesit familjar që janë në dispozicion e që nuk shfrytëzohen. Sidoqoftë, UNICEF-i del me rekomandime konkrete se si të përmirësohet kjo situatë, duke ngrit buxhetin, të përmirësohet sistemi të dhënave dhe të adresohet boshlleku në respektimin e të drejtave të fëmijëve, sipas Konventës për të drejtat e fëmijëve. Është vendimtare që qeveritë të mbajnë lista më të sakta e gjithëpërfshirëse të gjitha ndërtesave ekzistuese të përkujtesit rezidencial, si dhe të bëjë rregullisht numërimin e plotë të fëmijëve që jetojnë në këto objekte, në mënyrë që të përforcohen regjistrimet zyrtare, tha Claudia Kapa, specialiste e statistikave në UNICEF dhe bashkautore e këtij studimi. Në këtë mënyrë do të mund ta masim shkallën e këtij problemi dhe të punojmë me qeveritë për të reaguar në mënyrë efektive. Ulumtimi tregon se disa prej faktorëve kysh të rrezikut që përrjedhoi kanë vendosjen e fëmijëve nën përkujdesje rezidenciale, përfshin ndarjen e familjes, problemet shëndetësore, ofrimin e dobët ose jo të barabartë të shërbimeve sociale, aftësinë e kufizuar dhe varfërinë. Qeverit luten që ta ulin numrin e fëmijëve që jetojnë nën përkujdesje rezidenciale, duke i parandaluar ndarjet familjare në raste kur kjo është e mundur dhe duke kërkuar shtëpi për fëmijët në kujdesin e bazuar në familje, siç është familja adoptuese. Investim më serioz është po ashtu i nevojshëm në programet për përkraje familjare me bazë në komunitet, u shpreh UNICEF-i. Vazhdojmë tutje me një material tjetër, mund t'i kuptoni se cilat kanë qenë urimet e liderëve për fëmijët në ditën e fëmijëve. Sot është shënuar dita ndërkombëtare e fëmijëve. Kjo ditë është përcjellur me aktivitete e urime të shumta. Ndër ata që kanë uruar në rrjetin social Facebook, janë edhe kandidatet tanë të cilet janë në gardë për kryeministër. Lideri për kryeministër nga radhët e koalicionit PDK AK Nisma, Ramush Haradinaj, ka uruar këtë ditë duke u zotuar për një të ardhme të ndritshme të fëmijëve të Kosovës. Të nderuar qytetarë të Republikës, prindër të dashur, ka ardhë koha që fëmijëve tanë t'u japim buzëqeshjen dhe lumturinë që e meritojnë. E kam një premtim, nuk do të bëjmë fushat me fëmijët, por do të bëjmë fushat për të ardhmen e fëmijëve tanë, si e të gjithë bashkëmoshatarëve të tyre në Evropë. Kjo është zotimi im në ditën e fëmijëve. Edhe Abdulla Hoti, kandidat për kryeministër nga radhët e koalicionit LDK AKR Alternativa, uroi të gjithë fëmijët në mbar botën, duke theksuar që Kosova është më fat që ka shumicën e popullatës të rinj e fëmijë. Gjithë fëmijëve të Kosovës dhe mbar botës urime dita ndërkombëtare e fëmijëve. Kosova është më fat që ka shumicën e popullatës të rinj dhe fëmijë. Perspektiva për të rinj dhe fëmijë është prioritet absolut i qeverisë që do ta drejtoj. Do ta funksionalizojmë programin kombëtar për zhvillimin gjatë fëmijërisë së hershme dhe do të krijojmë hapësira në fshatra e qytete për arsimin parashkollor për të gjithë fëmijët e moshës 3 deri në 6 vjeç, ka shkruar Hoti.
Ndërsa Albin Kurti, lider për kryeministër nga radhe televizjes Vetëvendosje, uroi 1 qershori në një formë më ndryshe nga liderët tjerë, duke ju bashkuar kështu fëmijëve në sheshin e kryeqytetit për të lexuar tregime së bashku me ta. Sot për 1 qershor në kryeqytet u organizua aktiviteti Prishtina lexon. Fëmijëve të pranishëm u lexova tregimin Luli Vocër, nga Migjeni që për fatin ton të keq tingëllon ende aktual. Që të gjithë fëmijët kanë të drejtë të jenë të lumtur në 1 qershor e në ditët e tjera të vitit, por jo të gjithë kanë mundësinë ekonomike që të realizojnë këtë të drejtë. Ndaj fëmijët e kryeqytetit i këshillova se nëse i kanë dy moll, ta ndajnë një për vete e një për shokun ose shoqen. E nëse kanë veç një, ta ndajnë gjysmën për vete, gjysmën për shokun a shoqen, ka shkruar Kurti. Vazhdojmë me një material ku besoj që se cilin nga ne në këto temperatura do të kishim nevojë për një gjithë të tilë, bëtë fjallë pra për plajët më të mira në Evropë. Cilat janë ato e mësojmë bashkë. Ne sugjerojmë që ju të udhëtoni sa më shumë që mundeni, për aq kohë sa ju mundeni të keni në dispozicion. Jeta nuk është e menduar të jetohet në një vend, pra a jeni gati për të zbuluar plazhet më të bukura në Evropë? European Destination ka bërë një përzgjedhje të plazheve më të bukura në Evropë. Zlatini Rad Beach në Kroaci. Plazhi i Zlatini Rad shpesh referohet si Cape Art apo Golden Horn, është një pjesë toke që ndodhet rreth 2 kilometra në perëndim nga qyteti Port i Bol, në bregdetin jugor të Kroacisë, në ishullin Braç, rajoni i Dalmacisë. Cayo de Moro në Palma de Mallorca. Mallorca është ishulli më i madh në Spanjë dhe vizitorët shkojnë atje për panoramën e mrekullueshme dhe jetën e natës në ishullin më të famshëm të Evropës. Klubet dhe barët në kryeqytetin Palma dhe qytetin Al Arenal tërheqin pushues nga e gjithë Evropa. Mallorca ka dhe plazhe të pastra e mahnitëse si Cayo de Moro në Palma. Në Palma gjendën pika turistike të famshme si Katedralja, La Seu dhe Pallati Real de la Aludaina, si dhe ekziston mundësia për të eksploruar fshatrat idilike dhe tregjet e çuditshme vendase. Olyn Deniz Beach në Turqi. Olyn Deniz është një fshat turistik i vogël në rrethin e provincës Fethiye Mugla në bregun jugperëndimor të Turqisë. Olyn Deniz mbetet një nga plazhet më të fotografuara në Mesdhe. Ajo ka një gjitë të izoluar me rër në një lagun blu. Kjo zonë vetvete është një plazh me guralec. Laguna është një rezervë kombëtare natyrore. Plazhi është i famshëm për hije në ngjyrë të bluzë dhe aquamarin, ndërsa është një plazh zyrtar, Blue Flag, i vlerësuar shpesh në mesin e top 5 plazheve më të bukura në botë nga udhëtarët dhe revistat turistike. Plazhi Marina në Portugali. Praia de Marina është një nga plazhet më të bukura dhe simbolike të Portugalisë. I vendosur në bregun e Atlantikut, në Caramuera, komuna Lagoa Algarve, në vitin 1998, ajo vlerësua si Golden Beach nga Ministria e Mjedisit Portugez për shkak të cilësive natyrore tepër të ralla. Një parajsë toksore përgjatë bregdetit të Portugalisë. Ky plazh cilësohet si një bukuri e cila të fut në ndryrime më sy hapur, ndërsa konsiderohet si një ndër destinacionet më të bukura për të vizituar gjatë kësaj vere. Originaliteti dhe natyra prallore që karakterizon këtë plazh ka bërë që vit pas viti numri vizitorëve dhe pushuesve të rritet me shifra tejo të larta.
Zveti Stefan në Malë të Zi. Zveti Stefan është një ishull i vogël me komplekse turistike në Malë të Zi, rreth 6 kilometra në juglinjë të Budvës. Ishulli ka 2 kilometra vi bregdetare në pjesën qëndrore të Adriatikut në Malë të Zi. Zveti Stefan është i vendosur në jug të Budvës, mes prozënë dhe fshatrave të Zveti Stefan. Por nëse kërkoni privatësi, mund të qëndrosh në Zveti Stefan, një gadishull i vogël me shtëpi të bardha, ishë ndëruar për gjatë viteve të 60-ta, nga një fshat peshkimi në një kompleks hotelësh luksoz. Porto Katsiki në Greqi. Porto Katsiki është një plazh në ishullin Lefkada të Greqisë. Plazhi është në fund të një shkëmbi pranë fshatit Atani dhe rreth 35 kilometra larg nga qyteti i Lefkada. Blerina na ka përgatitur një material dhe deri tani keni pasur mundësi të njeheni me personalitetet e ndryshme të fushës politike, por sot keni mundësi të mësoni se cilat personalitete u larguan nga politika. Disa nga ta formuan parti, të tjeru bëm pjesë e kuvendit të Republikës së Kosovës, e disa ishin zë i fuqishëm dhe patën role goxha të mëdha në skenën politike. Mirë po të njëjtit nuk arritën të mbijetojnë shumë gjatë politikës. Po e nisi me publicistin dhe shkrimtarin Veton Suroj, i cili i paknaqur me elitën politike në Kosovë, ai vendosi të futet në skenën politike, duke themeluar listën qytetare Ora, të cilën më pas e shndëroi në parti politike. Në zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë, të mbajtura në vjeshtë të vitit 2004, Ora mori 6.2% të votave dhe siguroi 7 ulse në kuvendin e Kosovës. Mirë po në zgjedhjet e përgjithshme të 17 nëntorit të vitit 2007, Ora mori vetëm 4.1% të votave, duke mos arritur kushtu të kaloj pragun zgjedhor prej 5%, kushtu Suroj u largua nga partia e tij, por edhe nga skena politike, duke u shprehur se mos arritja e kalimit të pragut zgjedhor është një humbje personale, por edhe një disfat si drejtues partie. Pjesë e partisë reformiste Ora ishte edhe ish gazetari Ylber Hysa, edhe ishte deputeti i kuvendit të Republikës së Kosovës në periudhën e dytë legislative. Gjatë kësaj kohe, a ishte ambasadori Republikës së Kosovës në shtetin e Macedonisë. Gjithashtu në zgjedhjet e nëntorit të vitit 2007, partia Ora e kandidoi Hysën për kryetar të komunës së Prishtinës. Ndërsa në vitin 2010, Kryeministri Hashim Thaqi pati emëruar Ylber Hysën koordinator të qeverisë Republikës së Kosovës për zbatimin e strategjisë gjithpërfshirëse për veriun e Kosovës. Një tjetër gazetar që i patyhyr politikës e që nuk i mbijetoi gjatë është edhe Berat Buzhala, tani njëri nga kritikët më të mëdhenj të politikës, veçmas lëvizjes vetëvendosje, i cili në periudhën e 4 legislative ishte deputet në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës dhe antar në Komisionin për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti dhe Industri. Buzhala shërbeu si kryeredaktor në ditorën Gazeta Express, gazete afërt me Partinë Demokratike të Kosovës. Dikur pjesë e kuvendit të Republikës së Kosovës, tani analist i pavarur, është edhe Dardan Gashi, i cili politikës i patyhyr në Lidhjen Demokratike të Kosovës, e që më pas themeloi listën Doktor Ibrahim Rugova, duke arritur që përmes saj të fitoi edhe një ulse në kuvend. Më vonë ajo zgjat edhe zëvendës presidenti Aleancës Kosova e Re, nga e cila parti edhe dha dorëheqje. Në qershor të vitit 2010, Gashi u bë zëvendës ministër i integrimeve europiane. Këtë pozitë mbajti deri në janar të 2011-s, kur emri i tij u propozua për ministër të mjedisit dhe planifikimit hapsinor pas zgjedhjeve kombëtare të vitit 2010.
Për dalim nga Gashi, ish deputetës Margarita Kadriut, nuk i eci mban me partin me të cilën në zgjedhjet e vitit 2014, edhe fitoj një ulse në kuvend me partin demokratikë të Kosovës, e cila parti edhe e mëroj Kadriun si non kryetare të subjektit. Mirë po e pakënaqur që njëjta parti nuk i ofroj as një post ministror, ajo la partin demokratikë të Kosovës dhe u bë e pavarur, por pa mbushur edhe një vet, saktësisht në vitin 2014, ajo përfundimisht largohet nga skena politike. Me arsyetimin se në partin demokratike nuk ekziston as më e vogla mundësi për ndryshim në të mirë të qytetarve. Do të sjell një ndryshim, jo make-up, po ndryshim përmbajtësor. Nga Partia Demokratike e Kosovës, por edhe nga skena politike, u largua dhe publicisti Astrid Salihu, të cilin ky subjekt në zgjedhjet komunale të vitit 2009 e kandidoja atë për kryetar të komunës së Prishtinës, zgjedhje në të cilat doli fituese Lidhja Demokratike e Kosovës me kandidat Isa Mustafa. Saliu ishte edhe këshilltar i Hashim Thaçit, sa ishte kryeministër i vendit, por ka mbajtur edhe pozitën e zëvendës drejtorit të radiotelevizionit të Kosovës. Karriera e tij si politikan që jetë shkurtër edhe për Qendrim Gashin, njëri nga protagonistët kryesor të partisë Fryma e Re, e njohur si Fer. Gashi në vitin 2011 u largua nga kjo parti, pasi që e njëjta nuk arriti ta kalonte pragun në zgjedhjet nacionale të vitit 2010. Nga partia Fer u largua dhe udhëheqësja e këtij subjekti, Puhije Demaku, e cila më vonë u bashkua lëvizjes vetëvendosje, duke qenë edhe deputete në legislaturën e fundit. Mirë po në maj të këtij viti, ajo e braktisi edhe këtë subjekt, me arsyetimin se këtë bëri për arsye personale. Demaku ishte gjithashtu edhe antar e Komisionit për punë të jashtme. Skena politike, por edhe ministri në largim, Memli Krasniqi, humbi dhe artistin Gens Prelvukaj. Ky i fundit për 6 vite ishte angazhuar si këshilltar i brendshëm në dy ministritë të drejtuara nga Krasniqi. Prelvukaj ka qenë edhe nën kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës në komunën e Prishtinës, ku ka qenë edhe antar i Komitetit për Pronë në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Mirë po në vitin 2015, Prelvukaj vendos të largohet nga skena politike, për t'ju përkushtuar muzikës dhe angazhimit në këtë industri. Është koha për bisedën e parë në studio. ETA dhe aktivitetet për fëmijë është njëja prej organizatave që keni pasur mundësi të ndiqni edhe aktivitetet, por edhe biseda përmes studios sonë. Pra, organizata ETA është njëra nga institucionet që përveç librit një rëndësi të veçantë i kushton edhe aktiviteteve për fëmijë, në veçantë atyre edukative dhe arsimore. Kam të ftuar Agon Ahmeti, drejtori kësaj organizate. Përshëndetje Agon, mirë se erdhëm. Faleminderit Mirjeta, mirë se gjeta. Thash që mirën e më shumë aktivitetet të tila, a keni fokus të veçant librin, do të e të di si e pat një qërshorin sot dhe po thuajse në vazhdimësi që e kremtuhet në Kosovë dhe në gjithë botën. Në fakt, më më pëlqen ideja që e ka iniciu Komuna e Prishtinës, Prishtina Lexon, që organizohet pikrisht për ndërtë të ditës së fëmijëve dhe vazhdon më dej 3 ditë radhazi, është i mirë mesazhi, leximi, që bëhet edhe një fest, kremtohet festa e ditës të fëmijëve, po edhe i pët një mesazh shumë i fuqishëm sa i përket librit edhe leximit. Po mendoj që është diçka pozitive. Edhe sot ka pasur shumë aktivitete, dhe si duke fëmijët janë koncentruar aty tek lojra që janë organizuar për tam. Po zakonisht kemi aktivitete argëtuese, që normalisht është fëmija më shumë se gjithçka e dëshiron argëtimin, po e njeri unë përgjithësi, veç me veçanti fëmiju. Por, si që thash, ideja është e mirë se për mes argëtimit për cilët edhe mesajë për edukim, për arsim edhe për lexim me veçanti. Që është diçka e bukur që ndonë për shumë. Nuk është vetëm një ditë që do duhet të respektuam dhe të kujtuam fëmijët. Se e vlerëson ju për të drejtat e tyre, sa bëdhë dhe sa i mësohen atyre të drejtat që kanë? Është fakt, ne kryesisht jemi të fokusum të dita e fëmijëve, edhe mandej po i harrojmë paka shumë,
nëse guxoj me thonë kështu. Nuk e di, institucionet nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi fëmijëve, nuk ka një fond të veçantë që i ndihmon fëmijëve, edhe për kushte më të mira për fëmijë. Mandej kemi shumë probleme që neglizhohen, për shembull, është alarmante braktisja e shkollës prej anës të fëmijëve, veçanti këtu prej komuniteteve Roma Shkallje dhe Gjiptas. Disa ullumtime që i kemi bërë kohët e fundit, dhe se vetëm branda vitit 2015 është një numër rreth 830 fëmijë që e kanë braktisë shkollën. Mandej kemi raste kur për shembull disa deputet këtij komuniteti i kanë lajmëruar këto raste nëpër institucione relevante, në këtë rast e Ministria e Arsimit. Edhe ata deklarojnë se nuk është ndërmarrë asgjë në këtë aspekt. Në këtë rast nëse nuk e mendojmë këtë çështje dhe nëse nuk i kushtojmë rëndësi edukimit dhe arsimimit të fëmijëve, nuk mundemi me pritë dhe gjenerata të reja që faktikisht spaku që kanë një njohuri bazë rreth drejtave të fëmijëve. Mandej sistemi arsimor, po mendoj që nuk i kushton edhe brenda ambienteve ose mjediseve edukative arsimore, nuk ka aktivitete të cilat i përgatisin fëmijët për me njoftë edhe me mbrojtë të drejtat e tyre, po ashtu edhe të drejtat e bashkëmoshatarëve ose njerëzve të tjerë që mundet me u hasë duke ju shkelur. Kështu që mendoj është goxha problematike, edhe mendoj se ishtë dashtë. Mjafton vetëm brenda institucionëve arsimore të mësohen, të edukohen në fakt, apo duhet edhe aktivitet e shtesë dhe organizatat të tila që mirë në mënyre me aktivitet arsimore? Po, normalisht se sa ma shumë investojmë në këtë aspekt, jo vetëm shteti, kishme qenë më produktive, ose më realizushme, ose s'paku më shpejt realizushme a i synim, ose objektiv. Mirë po, shteti e ka fuqin më të madhe se gjdo kusht tjetër. Edhe nëse për shambull institucionet arsimore këshme me orientu në këtë aspekt, nuk ishme qenë shumë e nevojshme edhe organizatat tjera, nëse veç arrijet për mes arsimit me u eduku, s'pa ku me u eduku, mandej investimet e tjera, në fusha tjera, për shambull me ndimu, ka fëmi që e kanë lanë shkollën për shkak se nuk kanë të ardhura për me ushqy gjatë orarit mësimorë, për shkak se a në tjetë i diskriminume dhe jo i pabarabartë, dhe a i nuk mundet, a vetën është fëmi, pavarësisht e gjithë, a i është fëmi dhe jenë njësa probleme. Po, i bje që edhe prindi është a i cili në ka mënyrë, përveç që ka obligim gjithëse, por duke mës reguluar shteti shumë, duke mës pasur oferta shumë për fëmije, dhe ty ruan ata që me sakrificat të më dha, që ja plësojnë kushtet një fa mënyre, cilë është mendimi juaj për këtë? Po, që që prindi e ka rolin kryesor, për gjithdo që jo vetëm për qështën e drejtave të fëmijëve, mandej vjen edhe shteti. Për shambull, edukimi i fëmijut edhe arsimimi i ti fillon fillimisht në familje, është moshat 0-6 vjetë, kur fëmiju e kryon atë bazën e karakterit, intelektit të ti, që normalisht është kohë kur rritët me prindrit edhe me familjen për gjithsi. Po jo gjitha familjet, për shambull, e kanë, si të thëmë, një gjendje intelektualit knaqme, edhe për atë arsye është shtylla dytësore më shtetë se ajo e shtetit. Ta them një shambull, është ta, për shambull, shumë shpesh në kemi dëgju prind të thonë, valla, filan fisteku, i kish fëmijët shumë të mirë, zanis për ju dëgjajke. Po mendoj që është, abedin, e kemi pak edhe perceptuar nga bimisht, se njeve nuk na duhen gjenerata që nuk ju dëgjohet, zani. Njeve na duhen gjenerata dhe njerës që po e shprejnë mendimin e tyre, që ofë nështë absurd mendim, po jo me mbojnë në veti. Me shprej me argumente, me fol, me shprej pak nësësin, me shprej pa drejtsin që aje konsideranës që është bo, po asësisi mësë me ju dëgjohet, zani. Po, jemi gati në fund, në do e të di për këto dit që do të mbahët Prishtina a ledzon, qëfar do të ketë, cilat janë aktivitetet, cilat mosha kanë të drejtë të marrin pjesë dhe cilat pika do të organizohet kjo aktivitet? Prishtina a ledzon kërësisht ka aktivitetet arktuse, me lojra, me njyra, është edhe bukur dhe për me u pasë, është një laramani e bukur në njyra është aty. Po njerësh është edhe ledzimi librave prej generatave të
do të thonë më në moshë, leximi i librave për fëmijë, të cilës do t'ju bashkohemi edhe ne nesër. Është një mesazh i bukur përmes kësaj mundohet më u përcjell se prindi është mirë me i lexuar fëmis, faktikisht është një ulumtim që thotë se fëmiu fillon edukatën me marr kur fillon të urrit në barkun e nënës dhe propozohet me më u lexuar prralla e libra fëmijëve edhe kur është gjatë nën mujve në barkun e nënës. Kështu që kjo është ideja, ju lexohet fëmijëve vazhdimisht. Faktikisht nështë nuk është shumë efektive se është në qytet, por mesajji, shembulli që i pëtë shumë i mirë edhe kështu të duhej mi u lezu dhe mi kushtu kohë fëmive me libra, sepse nuk mundemi me prit ne me pa fëmiju në të lezu nëse fëmiju nuk nashe neve të lezu, sepse fëmiju e mi të në printin fundja dhe është shëmbulltyra jonë asë që më shumë, asë më pak. Për ndryshe ne si organizatë kemi planifiku me mbajt një panel të diskutimit, ku kemi me trajtu temën raporti fëmi, familje dhe shkollë, po si së thash është një ditë më shumë festive dhe kemi mendu me mbajt në fund vitit shkollor këtë panel, jo me ditën e fëmive, në mënyrë që ta shfrytëzojmë këtë ditë për kënaqësi e mandeti kthehemi realitetit dhe gjendjes. Po, besoj do të takohemi se ju do të keni edhe rezultate nga hulumtimet që këndi realizu. Po, gjithësë. Falënderi shumë që ishe pjesë juna dhe për bashkëpunimin. Falënderi juve që na përkrani gjithmonë. Jeni mirësardhur çdo herë. Do vazhdojmë një blok të shkurtër marketingu dhe rikthehemi në studio me bisedën e dytë. Rikthehem në studiot e nderuar shikues, është koha për një material tjetër. Po thuaj se kemi pasur shumë tema sot që kemi kushtuar ditës së fëmijëve, por edhe kopshti jone në mënyrë të veçantë ka kremtuar këtë fest bashkë me prindërit dhe fëmijët. E aty shumë, se si ka qenë atmosfera atje, keni mundësi të kuptoni në vazhdim. Fëmijët sot më shumë se kur kërkojnë vëmendjen e prindërve dhe kujdestarëve të tyre, pasi që ata festojnë festën më të madhe për ta, 1 qershorin. E kopështi joni si çdo vit tjetër, edhe kësaj radhe ka organizuar një festë të madhe e më shumë aktivitete, që fëmijët të gëzohen e kënaqen, por edhe të mësojnë më shumë për festën e tyre. 1 qershori feste bukur, ja te kedi për sëri, Në kopështi njoni ishin organizuar 7 kënde ku zhvilloheshin aktivitetet ndryshme, për mes e cilave fëmijet mund të argëtoheshin, varësisht nga mosha e tyre. Ndërsa ajo që pëlqehej më shumë nga fëmijet si duket ishte këndi ushqimeve, kjo pasi që ishte i pasuruar me ushqimet ndryshme cilat i kishin sjellë prindërit. Koordinatorja e kopshtit Joni Albana Aslani tha se ideja organizimit të festës në këtë mënyrë ka qenë që fëmijët të jenë të lirë të merren me gjërat të ndryshme që atyre ju pëlqejnë. Kopshti Joni, si kur çdo institucion tjetër parashkollor, besoj që do t'i kushtoj vëmendje më të madhe 1 qershorit, me që ne merrem edhe me këtë veprimtarinë e edukimit dhe mirëqenjes së fëmijëve. Mirë po unë, qysh është viti 2 që kom mendu ndryshe ta festoj 1 qershorin, jo me një program duke i detyruar fëmijë të rinë me një orë resht duke recituar apo kënduar, mirë po qysh vjetë kam shfaq një ide e cila më ka shku shumë mirë edhe si vjetë kam përsërit dhe çdo vjetë po shkon edhe ma mirë me qendra të aktiviteteve, duke mos i detyruar fëmijë të bëjnë asgjë pa vullnetin e tyre dhe kemi krijuar 7 qendra të aktiviteteve, fëmijët bashkë me prindrit e tyre kësaj radhe, ju kanë bashkangjit se cilit aktivitet që ata kanë afekcion apo e kanë dashur më shumë. Nuk ka munguar as këndi i frutave të dekoruara në forma interesante nga fituesi i Guinnessit Alkent Pozhego. Si veçanti e 1 qershorit të na është që unë kam tëftuar gjithmonë maestrën e frutave, cili tashmë ka hyrë në librin e Guinnessit, zotëri Alkent Pozhego,
ashtu si që pat, a i bën shumë dekore dhe figurat ndryshme për fëmijët, sa i radhe dhe prinderit, nënat ju kanë bashkan gjitë me mbëlsirat ndryshme, dhe fëmijët, ashtu si që pat edhe u knaqën shumë. Një qërshori, feste bukur, ja te kedi për sëri. Fëmijët të cilët do të lënë Kopështin për të vjuar klasën e parë, u paisen me nga një certifikat për përfundimin e nivelit parashkollor. Blerta Magjuni, mësuese në këtë Kopësht, tha se festa shkoi ashtu siç ishte planifikuar, por ajo shprehi keqardhje për fëmijët, të cilët do ta lënë Kopështin për të vjuar klasën e parë. Po, gjithçka në përgjithësi ka shku shumë mirë, fëmijët janë angazhuar njëherë në për aktivitete, në gjendrat e aktiviteteve, edhe kanë tregu sukses mjaft madhë, pas ta i vazhduam edhe me disa kong edhe disa pika vazhimi që i kemi përgatit, pas ta i shpërndajtëm pasi që këta parashkollorët së dhe përfundun, me një sukses mjaft madhë mund dhe me thonë, edhe i shpërndam edhe certifikatat edhe gjithçka shkoj shumë mirë. Po, është shumë e vështirë, kemi kalu gati një vit bashkë edhe gjithdo ditë me ta, më shumë me ta, edhe besëm një që është shumë e vështirë edhe kanë me mungu shumë. Nuk mungoj as programi i përgatitur nga fëmijët motoritur të Kopështit, të cilët kënduan, valzuan dhe recituan së bashku. Edhe prindërit e fëmijëve ishin ndarë shumë të kënaqur me organizimin e festës. Edhe dita po tregon se si jemi duke kalu, do të thonë është super, është kënaqësi me pa talentin ton të lëzu. Unë më thonë shkëlqyeshëm. Bravos, është tamam shembull se si fëmijët duhet më marr që talentin të organizojnë jo vetëm për çerdhët, por edhe jetën në forma të tilla. Kur pishojnë na këta të gëzuam, edhe na normal që jena ndihem të lumtur për shembull kur i shohim fëmijët që edhe ata po kanë aktivitete edhe po kënaqen. Shumë jam e kënaqur. Personalisht ku mujt me prunë është anaj sen se më kanë angazhume me punë, vetë se pesho që edhe prendit kanë kontribu, po edhe mësuset. As fëmijet nuk nguruan të flasin dhe këndojnë para kameras. Ja qeshori, dita jone, zemra të me, shes këndojnë, ja puju ma, nida. Festën e fëmijëve. Qeshori e fëmijë nuk e di atë kohë. Jo qeshori, dita jore, zemra këmbën, se shkondojra. Jo qeshori, dita jore, zemra këmbën, se shkondojra. Ashi bar, një qeshoro festa jo. Ngrohtësia e fëmijëve sot ishte ashtu si kur rrezet e bukura të diellit. Ata në mënyrë shumë të natyrshme shprenin lumturinë për ditën e tyre. Prandaj, duhet t'i duam ata, t'i çmojmë, nga se janë qenja më e dashur dhe më e pafajshme në jetë. Mira to çka po përplas, se na rahin zemrat sot, e fytyra na ndriçon, mirë se erdhe. U rikthyem në studio Shkua për bisedën e dytë, do flasim për një ekspozitë shumë të veçantë që është hapur gjatë ditës së sot. Me kam të ftuar Nusret Shilova, drejtori i klubit Dëshira, dhe Bajram Orina, autor i ekspozitës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Një përshëndetje. Bajram, si kalove sa durime për ekspozitën? Po, në kalova shumë mirë, për ekspozitë mirë që të. Do të jetë ndoalim pak të zotrin Nusret, të nga spigoj pak më shumë në lidhje me klubin Dëshira, apo organizatën të cilën ju veprani, me pas kalojme dhe në tim. Faleminderit. Si përfaqësuesi i organizatës jo qeveritare klubit Dëshira, e cila është themeluar në vitin 2001, kryesisht misioni i organizatës është misioni
si mision ka rehabilitimin, socializimin, aftësimin dhe riaftësimin e persona me aftësi të kufizuar, kryesisht persona në sferën e shëndetit mendor, të cilët kanë probleme ndryshme. Do thotë persona të cilët vizitojnë apo i marrën shërbimet prej organizatës tonë, janë persona të rritër, moshës madhore 18 e sipër, janë femra dhe mashkuj, ne kryesisht i quajmë antar, jo në bazë diagnoza apo problemeve të cilat i kanë, mirë, po ata janë antar me emër mbi emër. Do thotë qendra nuk është një institut shëndetësor, mirë, po është një trajtim i veçantë. Rehabilitim që mirën me çfarë aktivitete, kryesisht kulturore apo? Po aktivitetet janë ndryshme, do thotë prej trajnimeve për punë, për do thotë për një jetë pavarur. Sa vjet i kanë deri tash? Po deri tash jam të regjistruar 195 antar. Kryesisht janë të regjionit të komunës Prishtinës, mirë po kemë edhe prej pjesë që varirojnë pak ma larë se Prishtina, do thotë këta vinë gjatë ditës, qëndrim ditor dhe në ora 4, prej orës 8 dhe në ora 4. Veprimtarit apo funksionimi i klubit dëshira kryesisht varet prej donatorve. Ne dhe i tash kemi pasë vështërsi ndryshme, do thotë funksionin tonë apo organizimin e bojmë në qovë se fitojmë dhe i projekt. Tash ka ardhë rada e dy projekteve të cilat i kemi marrë prej dy organizatave ndërkombëtare ose vendore që janë, ATRC dhe KCSF, kryesisht ka të bëj me trajnimin, identifikimin e nevojave personave me dëmtime intelektuale të cilët do t'i kyqim në ndonjë vend punës. Pra, qëllimi jo nuk është që këta personat të jenë barë shtetit, mirë po këta të jenë produktiv, të jenë të aftësohen për një jetë pavarur. Të ndalim pak të Bajramit na spjegon pak për pikturën dhe llojin e pikturave që ju punoni. Po ne unë çon Bajram Morina jam sot dhe antë Akademia Artit nga Universitet të Prishtinës Grafik. Në cilin veç jene? Ne jam vitin e 4. Qysh po shkojnë studimet? Mirë, pa më shkojnë shumë mirë në studimet. Sa provime i këdhe, na i ki gati? Në gati të kam në da provime tjerë, në seheri e kumë dha në dy provime. Urime. Në seheri vik, në vjen grafik, këna shtyp me lojet e mizav. Këna shtyp më ka ndollë shumë mirë. Ka njëra shtypon fletë barë, ka njëra Gjerman, qëtë hamera. Qështë? Kush ju thatë që i ndihmoni edhe klubin edhe antartë aty të cilët janë shokët dhe kolegët tuaj? A je më i mirë ndërta? Po jam qështë, më i mirë jam artist, qështë ka njerë në kutë përnaj në pikturë, përnaj me gjyrat vajet, tani përnaj edhe me akrajelit, në kuta vizataj qytetet e mëshme të rëtona, qëtë vizataj une. Po, e ku ishe? Ishi qanë fillimish në internet, apo si inspiruash? Qatë, une isha në internet isha. Këti isha në internet. I kërko në Google, në siguri. Po, qatë, këti në Google, këti gjanë. Po, e këto piktura që kemi, këto, qëfar dhe me thanje kanë? Që e këtu... Mësoj që do t'i kemi në ekran? Këto janë sëllaj natyrqet janë. Sëllaj natyrqet, aja maldhja është pranvera, është mali sharë. A ke vizitu mali në sharë ndo njerë? Ja, lë në njerë. Ne kom gjithë që ashtu si mësio më pranvera vrantë ka njerë kua, që shpër ishit vrantë kua. Po. Mirë Bajram, a e din sa punimi i ke gjitha sa ke punu në diri tane? A ke ndo një ekspozitjetër që ke realizu, apo ku i ruan punimet? Ka nërë punimet me ruj, ka nërë në shperuj që aty. Po, a ke kushtet për punë, që ka të mungën? Ka nërë punën që të punë, ka da i dole që të mirë që të anët, ke që të. Po, të dojë të ndohen të ju, Zotin Nusret, a mund të në të rëgosh pak më shumë në lidhje me synime që kene dhe ju tha që sënimi ju jashtë të aftësoni për punë, bashkëpunime me institucionet, si përshkanë? Po, pikës parit, ndërlidhemi pak në rastin e Bajramit. Bajrami është një ndër shembuj të më të mirë të klubit dëshirë, do të tëtë prej personat të cilat vizitojnë klubin.
është përveç që është artist, është edhe person shumë i dashur, do të thotë është i sinqert. Mirë po, përveç asaj pikturës që e bën, ky i ndihmon edhe tjertë, që t'ju tregon që ka arrit të shkollohet, do të thotë është ka e përfundon vitin e fundit të fakultetit të arteve, është një ndër student më dalluar, po ashtu kyçet në aktivitetet e ndryshme. E sa i përket përkrajës apo bashkëpunimit me institucionet, ne kemi bashkëpunim, mirë po përkraja e institucionet është shumë e vogël. Do të thotë çasjen të cilët e bëjnë për këta persone nuk është një çasje e duhur. Do të thotë duhet t'ju vështrohen ose të jenë më përafërt me ta, t'i shohin aftësitë e tyre. Aftësitë që i kanë, aftësitë jo vetëm për të inkuadrojnë në këtë mënyrë. Faktikisht punësimi mund të them i gjallëron përsëri këta persona. Janë persona që janë shumë produktiv. Mirë po duhet një përkraje, duhet një përkujdes pak më e madhe institucionale. Po, jemi gati në fund të bisedës, duhet të di për Bajramin, se qëfar, se me ndoni në të ardhmen, dëshironi të punësueni në ndonjë institucion që ka të bëj me artin, në fakultet, apo të keni diçka të huaj në privat, në ndonjë atelje? Dhe, që të ka njëherë këtë për nëj në të se fletat, në trausha ka njëherë që të për nëj, ka njëherë në këtë për nëj qytetet e mëqë me tretonë, për këtë shqiptare në të. Faleminderit shumë Bajram që ke gjithë kohë të jesh me ne dhe shikuesit dhe faleminderit për punimet, dëshiroj shumë suksese. Po, faleminderit shumë edhe për ju e krejve qëte. Zotri Nusret, a ke dhe diçka për të fanë? Une faktikisht mund në këtë rast ndërlidhëm sot dhe ishte një ekspozite Bajramit, ku sot do kudo u vizitu prej qytetarve, ishte një ekspozite hapur, ku me ekspozitat, me pikturat e veta, Bajrami i shprej ato të cilat i përjeton gjatë jetës ti përdeshme. Do të thot, nuk do të thot një piktur që Bajrami vetëm e shprej atë interesin apo qëllimet e veta, mirë po edhe të shokve, shoqit të cilat ka mjaft në Kosovë, të cilat me dëvërtet ju duhet një përkraje, një ndim pak me madhe, sepse këta janë personat cilët ja vlen shoqëria të investojnë në ta. Faleminderit shumë, zotri Nusret dhe zotri Bajram. Ne do të takohemi në aktivitetet e tjera, gjithsesi do të keni përkrajen. Faleminderit shumë. Jeni të mirësuardhur dherë. Do të vazhdojmë një material tjetër në kuadër të ditës së fëmijëve, është shënuar edhe dita që është njëri prej produkteve më të dashur që kanë fëmijët. Dhe për më shumë detaje, i mësoj bashkë. Me moton Qumshti vendit tim është shënuar dita ndërkombëtare e Qumshtit. Në panajirin e mbajtur në sheshin Skënderbeu, prodhuesit e produkteve të Qumshtit kanë plasuar produktet e tyre. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin shumë musafirë dhe përfaqësues nga ambasada amerikane USAID, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë në Kosovë, Shoqata e Prodhuesve të Qumshtit dhe Shoqata e Qumshtorëve të Kosovës. Me këtë rast, ushtruesi detyrës së shefit të USAID në Kosovë, Paul Vaca, tha se USAID-i është shumë krenar që mbështet industrinë e qumshtit, dhe përmes kësaj mbështetje po bëhet përpjekje që të zëvendësohet importi me produktet vendore. USAID is proud to have supported the dairy industry here for... Prej se kemi filluar këtë fushat në dhjetor, ne kemi parë një rritje për 7 herë në konsumimin e qumshtit të freskët. Gjithashtu jemi të vedishëm për një rrugë të gjatë që na mbetet ende, se rreth 90% e qumshtit të freskët që konsumohet në Kosovë importohet, por e kemi parë në sektor të tjerë të bujqësisë se ne mund t'i zëvendësojmë këto importe me prodhimet të suksesshme që i bëjmë këtu në Kosovë. Në vend se ne të dekurajohemi me këtë shifër të lartë të importeve 90%, ne këtë shohim si mundësi që të rrisim prodhimtarin, rrisim cilësin dhe që të punësojmë më shumë njerëz dhe në këtë mënyrë ta zbresim këtë import. Ai ka shtuar se kjo fushat ka 7 muaj që është duke u zhvilluar dhe se janë duke shkuar në drejtim të një partneriteti afatgjat me prodhuesit e qumshtit në Kosovë. Dita ndërkombëtare e qumshtit u shënua edhe me aktivitetet të tjera.
Kemë arritur tek momenti më i dashur për ju, besoj edhe mund të njiheni me të rejat e fundit, ata të cilët tashmë dhe i përcjellin të rejat nga teknologjia, dhe auto ne ju sjellim disa detaje. Seria e modelit Focus du të rritet edhe me një edicion të limituar, që përfshin një numër të vogël makinash. Filmimi i postuar e tregon nga afër veturën e re nga Fordi, që ka linja dhe përfundime që e dallojnë nga paraardhësit. Pos pamjes së jashtme, brendësia do të ofrojë shumë rehati dhe lehtësi teknologjike, siç është sistemi i navigacionit që aktivizohet me zë. Të interesuarit ka nisur që tani të bëjnë aplikimet për blerje, ndërsa i ka në dispozicion në vetëm dy ngjyra. Kompania Asus sapo ka prezantuar laptopin të quajtur ZenBook Flip S, i cili është laptopi më i holl në botë. Laptopi është vetëm 10.9 mm dhe do të dalë në shitje këtë vit duke filluar nga $1,099. Ekrani i tij është 14 inç dhe është shumë i lehtë pasi peshon 1.1 kg. Ai ka një ekran me prekje dhe do të jetë në dispozicion në shumë modele të ndryshme. Tërësia e tij është vetëm 10.9 mm, derisa njëri nga konkurentët e tij, modeli HP Spectre 360, është 13.8 mm, ndërsa te modeli Apple Book Mac Air ky dimenzion është 17 mm. Apple është gati të sfidoj Google dhe Amazon në sektorin e inteligjencës artificiale. Kompania nga Cupertino është duke punuar për një sistem që quhet Apple Neural Engine. Sistem do të jetë ekskluziv për përdoruesit e iOS dhe do të bëjë të mundur njohjen e zërit, fytyrës dhe shumë opsione të tjera që lidhen me inteligjencën artificiale. Apple është ndër të parët kolos të teknologjisë që po guxon në këtë sektor. Kujtojmë se në vitin 2011, ata sollën Siri dhe tani po punojnë që të avancojnë më të, duke e kthyer edhe në një guid orientuese për përdoruesit. I've been reading books of old.
Lamborghini u ka dërguar blerësve në Shoba dhe dy nga katër veturat e planifikuara të modeleve ultrasportive Centenario, me të cilët kompania italiane automobilave shënon 100 vjetorin e saj të themelimit. Për fat të keq të blerësve, të cilët nuk reaguan në kohë, në Lamborghini nuk do të ndryshojnë planin e parë. Centenario do të ofrohet në vetëm 40 njësi. Vetura Centenario është e gjatë 4.9 metra, ka motor 6.5 litra, V12 me 770 kuaj fuqi, që mjafton që vetura prej 0 deri në 100 km për orë t'i arrij pas 2.8 sekundash dhe posedon shpejtësi maksimale prej 350 km për orë. Vetura posedon ndërrues automatik prej 7 shpejtësive, por ndalim pranë shpejtësisë 100 km për orë, këtë aeroplani gjuetarësh i nevojitën vetëm 30 metra, ndërsa çmimi ekzotik është më pak se 2 milion dollar. Lamborghini deri më tash në gjithë botën ka shitur 9 vetura të tilla. Some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can miss. I want something to... Të nderuar shikues, ne do ta përfundojmë sonte dhe pothuajse gjatë kësaj jave dhe gjatë zgjedhjeve që janë duke u mbajtur në vend, fushatës parazgjedhore, ka ndryuar edhe skema jonë programore sado pak. Tashmë prej orës 18 do të jeni të shoqëruar me emisionin e sportit Arena. Arbnori do të jetë pas pak tek ju për t'ju informuar më të rejat nga sporti që kanë ndodhur. Unë falenderoj edhe sa që ishit pjesë e jona, falenderoj gjithë stafin që çdo ditë janë me ne dhe takohemi nesër për ta përmbyllur bashkë edhe këtë javë. Miru pafshim.